Ne jemi kopsiloni mone poro, nga fshati, edhe fëmijët i kemi veshur gjithë me kostume popullore të trevave të ndryshme të Shqipërisë, për të treguar që gjithë Shqipëria vjen në Vlorë në 28 nëndor. Ashtu si erdhi Ismail Kemali atëherë dhe si erdhën gjithë që shpallën pavarësinë, kemi ardhur edhe ne sot. Janë të rëndësishme sepse kemi bërë dhe erë të tjera në momentin që ata e shikojnë me sy çdo gjë, gjithë java ose dhe më vonë, ka atë që shikojnë me sy, ata e shprehin. Se ndryshe është të flasun gjithë ditën të flas, nuk e ashtu. Ndërsa kur e prekin, e shikojnë me sy dhe jetojnë, e shprehin dhe e thonë dhe e dinë. Vjollca Aliaj nga Kopshti Loni Mone Para. Klasë 5. E ke vizituar e tjera muzeun apo jo? Jo. Si tut? Shumë i bukur. Do vish prap? Po. Ça mëson vetë muzeu? Mësova shumë gjëra të reja. Ça do shkoj? Mario. Bravo, Mario. Çfarë shkolle je? Shkolla Rilindja. Fëmijë, çfarë klasë je? Klasa e 5. I keni sjellë muze për festat? Si, si shkolle? Po, me rastin e festave, kemi organizuar që... Ti jemi pjesë. Të jemi pjesë manifestimeve dhe i kemi vendosur gjatë tre javëve të muajit nëntor te Muzeu Etnografik, te Muzeu Historik dhe te Muzeu i Pavarësisë. Sa e rëndësishme për fëmijët ta njohin mirë historinë? Ta njohin shumë mirë, jo mirë historinë dhe të dinë kulturat dhe vlerat historike të shqiptarëve, po humbet. Si e kanë pritur vizitën? Si e kanë ashtu? U kënaqët ju fëmijë sot? U kënaqën shumë dhe dikush falenderoj, kush nga nxënësi Skerdi, faleminderit shumë mësuesit që na solle sot këtu. Dhe ishte kënaqësi vërtet që ti sjellim. Kush sa pas ka këte edhe këtu? Se janë të... E pesta. Si të duk muzeu pavarësisë? Shumë i bukur. Mësove gjërat mira, çfarë mësove? Po, mësuam për Ismail Qemalin, për shpinë e flamurit, mësuam shumë gjëra të rëndësishme. Do të vish prap? Po. Bravo. Edhe ty. Tek muzeu, që ardhë tjetër, herë parë që vinë si? Herë parë. Si të duk muzeu? Shumë i bukur. Çfarë mësove? Ismail Qemalin dhe gjërat tjetër. Do kështë qef që të thosh edhe të tjerve të vidin të vizitoni? Po. Falem të. Ska që.